Segmenti rrugor 4 rrugët Rashbu mbetet një më problematikët për drejtuesit e automjeteve si pasojë amortizimit dhe mungesës e investimeve. Banorët e zonës kanë protestuar vazhdimisht duke kërkuar reabilitimin e tij, pasi jo vetëm që është një rrugë lisë mes Durrësit dhe Shijakut, por edhe me daljen e autostradën Durrës-Tiranë. Shqetësimi i tyre, por edhe i supermarketëve që operojnë në këtë zonë, ka gjetur pasqyrim të vazhdueshëm në kronikat e televizionit Adrianet. Në 27 qershor nisën punimet për reabilitimin e këtij segmenti rrugor, por pa përfshirë sistemin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Në lidhje me këtë fakt, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, thotë se ky është një fenomen i përsëritur, duke risjellë në vëmendje edhe dosjet e dërguara në SPAK nga ky subjekt politik mbi investimet e kryera në disa rrugë të qytetit bregdetar. Është taktika që ndjek korrupsioni, i nditur nga babësia, deklaron kryet demokrati durrësak. Është taktika që ndjek korrupsioni, i nxitur nga babëzia. Gjithçka fillon dhe mbaron te babëzia. Është krijuar një patën tani, një mënyrë sjellje. Ky është i disa ti rast. Janë tre denoncime që ne kemi bërë në SPAK. Pikërisht për këtë çështje. Për rrugën Aleksandër Goga, ushtrua në 2018 me 700 milion lek. U riprish në 2019. Për rrugën e plazhit, u paguan 10 milion euro në 2007 dhe janë paguar 7 milion euro të tjera për ribërin e rrugës. Kjo po ndodh edhe me segmentin që thoni ju. Bëhet dhe mbas një viti ndërhyet për të ribër kanalizimet, prishet ndërhyet. Janë të gjitha taktika që ndjek babëzia. Ribohet rruga, hidhet një shtresë çaku, abuzohet dhe pastaj del mbas një viti domosdoshmëria për të bërë kanalizimet. Ribohet edhe një herë. Pra është taktika e korrupsionit që formsohet nga babëzia. Projekti parashikon që data e përfundimit të ndërhyrjes të jetë 31 gushti i 2020-s. Kohë e pamjaftueshme për të plotësuar mangësitë, duke nuk kuptuar që edhe në segmentin rrugor, katër rrugët rrethull, do të ndërhyjet përsëri, siç ndodh prej vitesh, jo vetëm në Durrës, por edhe më gjatë.